Përshëndetje, për ju shikues të dashur të emisionit në Zoom. Me mua Albina Zanelin, po shoqërone edhe këtë të pranë të këtu në kanalin zyrtar të Zoom Official në YouTube. Nga Shëngjini Bukur dhe nga Leon Restaurant ju dërgoj një përshafim shumë të madh dhe por i takomi përsëri për t'ju treguar shumë materiale që kanë karakterizuar showbizin vendor në këto 7 ditë. Por, para se të fillojmë, dua t'i bëj dhe unë disa falenderime. Faleminderit shumë Okrad Woman, që si gjithmonë për kujdeset për veshjen time, kurse për grimin dhe flokët për këtë javë është kujdesur Valbona. Faleminderit shumë vajza dhe kalojmë tek storia e parë. Se kush kanë qenë emrat më të sfikuar gjatë javës që lëm pas, e ndeshim në temën e javës. Flitët për famën me njëherë na kujton milionat e këngëtarve në YouTube, për asnjëherë nuk e dim se sa fitojnë ata. Gjepi dhe portofoli tyre është i mbushur me paratë që marrin nga muzika, pasion ky që u bë profesion. Por nëse i kujtojmë bakshishet që marrin në sezon, janë të panumërta. Keni menduar ndonjëherë se çka bëjnë ata me ato para, apo ku investojnë? Në Zoom në këtë rubrik ju sjell disa emra të atyre që përveç muzikës kanë edhe profesione të tjera. Më sakt janë pronar të vendeve luksoze që hapen. E nisi me Shkelzani Tishe, i cili prej shumë vitesh është pronar i restaurantit Zeni Imperial, që ka një ambient fantastik në qytetin e Gjakovës. E në këtë vend përveç drekave, darkave, klienti mund të organizojë evente në sallat e dasmave që posedon Tishe, bashkë me djalin e tij Korabi, njëherë është këngëtar. Nga Zeni kalojmë tek një tjetër këngëtar që krahas angazhimeve muzikore ka gjenë të merret edhe me gastronomi. Shade Lunch Bar i ushtua kryet shtetit në verën e vitit 2019 për të vazhduar edhe me një klub nate, hapjen e të cilit e bëri 2 muaj më parë. E duke e ditur dashurinë që Meda ka për Kosovën, sigurisht që ky do të ishte veç një kontribut i vogël, sepse ai nuk e ka ndërmend të ndalet. Edhe Miri Ebraha nuk e la vetëm me muzikë, pas suksesit me Odeon vazhdoi me biznesin e fustaneve dhe si duket e treta vërteta. Kremi që mban emrin e saj ishte ai që këngëtarja Ebraha e pëlqeu dhe nuk e ndëroi më. Ajo e shfrytëzoi Instagramin që Kremi t'i bëj marketingun e duhur. Emra tjerë që kanë biznese janë po ashtu. Besart Halimi ka një kafeteri në Prishtinë. Adriana Matoshi menaxhon një lokal në Prishtinë. Ariola Demiri, pa të filluar një biznes interesant, e bëhet fjalë për dyqan veshjesh, por pas disa muajsh për arsye personale e ka mbyllur. Zet hapi e mbylli një shisha bar, por si duket ato i do kaq shumë, sa nuk përmbahet dhe një muaj më parë ka bashkuar forcat me disa biznes të tjerë. Dhe hapi lit, Konzum ju ka sjell pamje ekskluzive nga atmosfera, ku mes tjera është të prani shumë ishen edhe shumë fytyra publike. E miku i atësit që erdi për përhajrë Gjeko po e bën gati një biznes të ushqimit. Ky biznes i ri ishte paralajmëruar që në prill, por si duket puna ka stopuar pak, marë parasysh faktin që rëperi është angazhuar me mbrëmje të ndryshme muzikora. Por ky vend do të jetë mrekulli, mjafton të shini planin. Për
Rushja e Muhap edhe një lokacion në qendrën tregtare në Prishtinë. Bëhet fjalë për friks që u themelua nga Dledri Vula e që tash gjendet në dy lokacione të ndryshme. A mendoni që ky brand ka nevojë edhe aq për marketing? Jo, besojmë që mjafton imazhi vetë Ledrit, i cili la një vulë të pak kontekstueshme. Flori Momajesi ka qëndruar besnik pro përpicës duke realizuar video reklama të cilat i publikon me kaq shumë dashni. Emrat të tjerë që kanë lokale janë Adrian Gagja në periferi të Shkupit, Mevlan Shaba në Durrës, Noize po ashtu në Durrës. Ishën këta vetëm disa nga emrat e shumtë që ju hasim çdo ditë duke investuar në biznese fitimprurëse. Ju urojmë suksese, faleminderit shumë ndjema që sa do pak po e zbusni papunësinë.